Mediat ndërkombëtare raportuan se për disa orë në gjithë Korenë e Veriut janë shkëputur lidhjet me internetin, të cilat më pas janë rikthyer sërish. Sipas një kompanie që monitoron performancën e internetit, pas gati 24 orëve me probleme, interneti për 2 orë shkëputur tërësisht. Ndërprerja e raportuar vjen në një situatë tensioni mes Shteteve të Bashkuara dhe Koreas së Veriut, pas ofensivës kibernetike ndaj Sony Pictures. Zakonisht ka shkëputje të izoluara, jo probleme të vazhdueshme të lidhjes. Unë nuk do të çuditesha nëse kjo situatë do të ketë ardhur për një shkak të insulmi, ka deklaruar Doug Medary, drejtori një kompanie monitorimit performancës internetit. Një zëdhënëse e Këshillit të Sigurisë Kombëtare nuk pranoi të komentojë mbi ndërprerjet e raportuara. Ne nuk kemi asnjë informacion të ri për të ndarë në lidhje me Korenë e Veriut. Nëse interneti është ndërprerë në Korenë e Veriut, atëherë duhet të drejtoheni të pyesni zyrtarët e këtij vendi, e shprehu Bernadette Meehan. Filmi The Interview, që është këndija e ofensivës masive kibernetike ndaj Sony Pictures, për të cilën autoritetet amerikane nuk kanë asnjë dyshim se është ndërmarrë prej Pyongyangut. Barack Obama premtoi masa proporcionale ndaj këtij sulmi, teksa vetë Korea e Veriut mohon të ketë gisht dhe e këmbgul për një hetim të përbashkët me amerikanët. Të dielën presidenti amerikan Barack Obama u zotua se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përgjigjen ndaj sulmit elektronik të Koreas së Veriut kundër kompanisë kinematografike Sony Pictures.